bëri buj në ekranin shqiptar në vitet 90, ja se si duket sot aktoria që ka luajtur në rolin Julia. Përgjithmonë Julia, në vitin 1989, seriali televiziv italian, u transmetua në Shqipëri në fillim të viteve 90 dhe u kthye në fiksimin e kujdo. Të gjithë kemi dëgjuar për Përgjithmonë Julia, kush ka nevojë për një freskim të memorjes. Roli Julias luhet nga aktori amerikane Tane Welts, roli i 5 në karierën e saj të shkurtër, me vetëm 20 tituj. Në fillimet e karierës, fitoi një rol të rëndësishëm në filmat e Ron Howard. Tane nga ana tjetër hoqi dorë nga jeta publike dhe nga kinematografia në vitin 2000. Ajo u kthye në ikon në Shqipëri 30 vite më parë dhe një prej fansave të saj arriti të bëjë një foto me të. Tane tani është 60 vjeç, edhe pse nuk duket. Nuk dihet shumë për jetën e saj personale. Ajo u martua vetëm një herë me aktorin Jared Harris në vitin 1991. Martesa e tyre përfundoi në divorc pas 5 vitesh. Ajo nuk ka asnjë fëmijë. Tane donte të bëhej e famshme si e ëma, por nuk ishte e lumtur si e bija e një ylli botror. Përgjithmonë Julia në vitin 1989. Ngjarje ndodhi në Italinë viteve 1940. Carmen de Blasco, e martuar me një fashist, bie në dashuri me një mik të babait me partizanin e ri, Armando Zani, në fund të luftës. Carmen sjell në jetë vajzën e tyre Julia, cila sërish vendos të kthehet tek bashkëshorti. Dy dekada më vonë, Julia bie në dashuri me studentin Ernest Corsini, e pavarësisht kësaj, ai vendos të martohet me trashëgimtaren e pasur dhe egoiste Marta Montini. Vite dhe një martes e dështuar më vonë. Julia ribashkohet me dashurinë e jetës. Hermes është i lodhur nga Marta, kështu që ai nis një lidhje jashtë martesore me Julian. Një dit ajo diagnostikohet me një sëmundje të tmerrshme.